أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريمة ذلا دريمة اتقوين الله عز وجل كريوس ذا فرنزوس تجسيس أتفلن دروين بريتي ذا بتن بريتين ديم ذا فعلا كركوين. Salavatet dhe salamat i dërguar Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Paqja dhe mëshira e Allahut azza wa jall qof mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij sinqert besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, të nderuara motra, jemi në ciklin e ligjëratave tefsiri i thjeshtësuar dhe i lehtësuar i Kur'anit famlart. Jemi tek sureja Ash-Shams, sura e cila posedon 15 ajete të shkurtra, por që në vetë ngërthejnë mësime madhështore. Allahu Azza wa Jalla edhe në këtë sure betohet në disa gjëra, të cilat gjëra janë me vlerë dhe të cilat gjëra i shfrytëzon njeriu për të jetuar i qetë dhe i lumtur, dhe gjëra të cilat tregojnë madhështinë e krijimtarisë Allahut Azza wa Jalla, edhe se ai është krijuesi i vetëm i çdo gjëje, ai është krijuesi suprem Allahu Azza wa Jalla. Sura e Ash-Shams përmban në vetë 15 ajetet e shkurtra, dhe kjo sure ka zbritur në Mekë. Allahu Azza wa Jalla është betuar pra në gjëra madhështore, dhe se Zoti Xhelalu Ala kahmesi i saj tregon gjithashtu gjenjen e popullit të Salihut Themudin, dhe gjithashtu ka thënë tregon Allahu Azza wa Jalla vlerën e atyre që pastrojnë veten e tyre dhe shumë të shmërinë atyre që e nxjinin veten e tyre dhe shpirtin e tyre me mëkate dhe gjunahe. Allahu Azza wa Jalla pra është betuar në diellin, pasi që dielli është krijesë madhështore Allahut Azza wa Jalla, pasi që njerëzit e shfrytëzojnë dritën e tij, e shfrytëzojnë nxehtësinë e tij, dhe ky diell nuk lind pra pa i dhënë izë Allahu Azza wa Jalla dhe pa i marr leje Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu Azza wa Jalla filloi këtë sure dhe tha wash-shamsi wa duhaha, pasha diellin dhe pasha ndriçimin e tij. Allahu Azza wa Jalla betohet në çfarë të dëshiron ai subhanahu wa ta'ala. Dhe ai kur betohet në diçka, ne duhet ta dim që ky betim nuk është bërë pashkas, por që na jep neve me kuptu se kjo është me vlerë dhe se Allahu Azza wa Jalla normalisht është krijuesi i çdo gjëje. Wash-shamsi wa duhaha, pasha diellin dhe pasha para ditën, disa dietar kanë thënë, nga se wa duha pra është quajtur para dita. Pse është quajtur para dita? Kanë thënë ulemaja për shkak se dielli në këtë kohë e merr ndriçimin e tij më të madh. Drita e tij është më theksuar dhe normalisht ndriçimi i tij është më i dukshëm në këtë periudhë. Cila është ajo periudhë? Periudha që është tek mezhebi un Hanefi, ku ka namaz të duhas apo para ditës, 45 minuta pas lindjes së diellit deri pra si është një orë diçka para hyrjes së namazit të drekës. Andaj në këtë periudhë dielli është më ndriçues dhe drita e tij është më e theksuar. Pra të syë Allahu Azza wa Jalla tha o shemsi wa buhaha, pra pasha diellin dhe kohën e para ditës apo duhan. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla u betu në kohën e para ditës për shkak se zakonisht njerëzit në këtë kohë kanë fuqin më të madhe, vullnetin më të madhe dhe më të theksuar për të punuar qoftë në aspektin e dunjas, por qoftë edhe në nështërim dhe Allahut Azza wa Jalla, si që është falja namazit të duhas. Andë njerëzit, zakonisht ata që janë e përpunë të punësuar, këtë kohë janë të zgjuar dhe të freskët për të punuar. Pra të syja Allahu u betu për këtë kohë, se është kohë me vlerë, kohë begatshme, dhe lërish njeriu mund të zëvendësoj këtë periud që ka lënë mangu në mbrëmje me namaz nate, pra 28 nate, se s'ka mundur të falë namaz nate, mundet një gjithë t'il ta zavancojnë në kohën e duhas, pra 45 minuta që është me dhebi unë Hanefi,
Pra pasjenjës së diellit deri një orë pravësisht para hyrjes së namazit të dekës është koha e duhas, kurse koha mesatare e saj diku rreth orës 9:30 apo orës 10. Edhe Allahu e ka thënë këtë kohë se është koha e begatshme, kohë ku njerëzit janë më të freskët dhe njerëzit janë më efektiv në punët e tyre, qoftë aspektin e dunjas apo edhe aspektin e ahiretit. Pastaj Allahu azza wa jalla tha, pasi që u betu në diellin dhe kohën e paradisës, sa wal qamari idha talaha, edhe thot pashahanën kur ajo vjen pas diellit, që do thot pasi që perëndon dielli, pasi që largohet drita e diellit, normalisht se pastaj vjen koha e hënës dhe shfaqjes së saj. Allahu azza wa jalla tha wal qamari idha talaha, pasha hënën kur ajo vjen pas diellit. Pra Allahu azza wa jall u betu në hënën, që një gjë e tillë na jep me kuptu edhe vlerën e kësaj galaktike, vlerë e cila pra është e theksuar në kefit bukur, dhe Allahu azza wa jall pra nuk betuat në gjërat që nuk kanë peshë dhe vlerë, por betuat në gjërat që kanë vlerë tek Allahu azza wa jall. Dhe të gjitha këto krimtari madhështore, këto galaktika të ndëruar vëllezër dhe motra, Allahu azza wa jall i ka krijuar për të na shërbyer neve, pra ditën për të na dhënë ndryshim, nxehtësi, kurse natën për të bërë një fallojë ndryshimi, pra përmes hënës, dhe ajo nuk shfaqet pra përpose kur është duke ndryshimi i diellit apo kur perëndon dielli. Dhe të gjitha lindin dhe perëndoj me lejen e Allahut azza wa jall. Wal qamari idha talaha, pra edhe hëna kur ajo pra vjen pas diellit. Dhe normalisht muslimanët që nga koha Omer ibn al-Khattabit radhiyallahu an, pra hyrjen e Ramazanit e bëjnë zakonisht përmes kalendarit hunor, përmes hënës, me pamjen e saj muslimanët fillojnë hyrjen e Ramazanit dhe agjërimin e tij. Me mbari me pamjen e hënës së re të muajit Shawal përfundon Ramazani dhe është dita e Fitr Bajramit edhe kështu me radhë. Andaj Allahu azza wa jalla tha për hënën wal qamari idha talaha, dhe hëna e cila vjen pasha hënën e cila vjen pra më një herë pas përëndimit të diellit. Allahu azza wa jalla u betu në këto dy galaktike dhe krimtari madhështore që i ka kriju Allahu azza wa jalla, për shkak se jon shkaqe dhe sebebe të cilat apo përmes së cilave pra fillon pra dita dhe nata. Wan nahari idha jallaha, pasha ditën kur ai dielli pra shëndrit, kur vjen koha e gjimit të parë apo kur vjen edhe lindja e diellit, që nuk lind dielli pa i marr leje Allahut azza wa jall, pra kur fillon shëndritja e këtij dielli dhe fillojnë dhe duken në horizont hyrjet e ditës, që do thot gjellehe, pra shëndrit, pra që e shfaq, pra ditën e largon errësirën, dhe një farforme me këtë shëndritje, pra duken krijesat, qoftë njerëzit, qoftë kafshët, edhe kështu më radhë, dhe njeriu, në atë momentë normalisht, pra ishe këto gjera, dhe pas taj, do më honë, pas kësaj shëndritje, normal vjen edhe kohë e lindjes së diellit me lejen e Allahut azza wa jall. Wal layli idha yaghshaha, dhe pasha natën kur ajo e mbulon dritën e diellit, pra kur afrohet nata, dielli fillon me e zvogëluar ndriçimin e tij, dhe me lejen e Allahut azza wa jall pra dielli perëndon dhe fillon dhe errësohet pra i tër globi dhe edhe qielli edhe toka, dhe fillon me ardhë errësira natës, dhe Allahu betu në këtë çështje pasha natën. Mirë po, a i cili pra e thjell natën dhe e thjell ditën është Allahu Azza wa Jall, krijuesi i gjithësisë, ku Zoti Xhellahu Ala thot: "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la'ayatin li'uli al-albab." Me të vërtetë në krijimin e qiellit dhe tokës dhe ndryshimin e natës dhe ditës ka argumente të qarta se ekziston një Zot i cili pra i urdhëron këto që të vinë apo të largohen nga kjo tokë. Dhe normalisht
dita dhe nata janë dy begati prej begative të Allahut Azza wa Jall, nga se njerëzit zakonisht e për këto dy gjëra kalojnë kohën e tyre, jetën e tyre, e për këto dy çështje pra, ata e adhurojnë Allahun dhe punojnë në dunjë për ditën e kimit sek se Allahu Azza wa Jall pra e ka bërë ditën gjallërim, kurse natën Allahu Azza wa Jall وجعلنا الليل لباسا كيمي وناتون بوشيم وجعلنا النهار معاشا كورس ديتنا كيمي بر جظلم تبارك الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا إلى المضرورة إلى صور شفت الله عز وجل سيلي برين درم برا ناتا ذا ديتن شتا ثوت هيفيا نيويا هيفيا تيترا ش روبرت الله عز وجل برا كورس دون بريتورا خلفة لمن أراد أن يذكر برا درم برا تا ش dëshiron që të ndalet dhe ta përmendë Allahun Azza wa Jall, të ndalet dhe të kompenzojë atë gjë që i ka kalu, au arade shukura, ose ta falëndron Allahun Azza wa Jall kur arrin mbrëmja, pra që këtë ditë që ka kalu e ka shfrytzu, dhe ky shfrytzim i kësaj dite dhe ky sukses që sot e ka pas njeriu dhe besimtari musliman është hedhje nga Allahu Azza wa Jall, dhe si rjedhoi ky e falëndron Zotin Xhelaluala që këtë ditë e kaloi me sukses pa të bereqet në punën e ti. Dhe kjo është sistemi i jetës e muslimanit, pra në mbramje e llogarit vetën e vetë, vetën e ti se sa i ka mëkatu Allahut Azza wa Jall, se sa ka qeni sukses shumë, pra në jetën e ti, qoftë në aspektin e dunjas biznis, qoftë edhe aspektin e ahiretit. Pra të asuja Allahu Azza wa Jall tha, e bëri natën Allahu Azza wa Jall dhe ditën ndrim, që të përkujton dikush për njerëzve dhe të treguat falenderuat ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe ai cili zgjohet në mëngjes, pra normalisht me falëndron Allahun Azza wa Jall që Allahu ja dha një mundësi të tjetër. Pastaj Allahu Azza wa Jall vazhdoi dhe u betua në diçka tjetër dhe tha was-sama'i wa ma banaha, pasha qiellin dhe atë që e ndër që atë që e krijoi atë, atë që e zbukuroi atë. E kush është ai që e zbukuroi këtë qiell? Kush është ai që e krijoi këtë qiell? Është krijuesi i gjithësisë, Allahu Azza wa Jall. Për të arsye, Allahu Azza wa Jall i ka thënë alayhi salatu wassalamit, pejgamberit të Allahut të tij, i ka thënë që ulen salta huma khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Krejt i dhujtarët, domthon ku ti pyetesh o Muhammed, kush e ka krijuar qiellin dhe tokën, thonë Allahu Azza wa Jall, pra e realizojnë tauhidin e rububie. Mirë, po ku kanë ata defektin e kanë në tauhidin e uluhie? Për të arsye kur e pyet pejgamberin se pse po i adhuroni putët, jeshta Zotit, li uqarmana abudum illa li uqarribuna ila Allah. Pra na nuk i adhurojmë tjetër përpose të na afrojmë tek Allahu Azhul, kurse ne nuk kemi nevojë për ndërmjetësues mes neve dhe Zotit Xhelaluala. Pra është ai krijuesi i gjithësisë suprem, Allahu Azhul, i cili e krijoi këtë qiell të bukur dhe e zbukuroi atë. Wal ardi wama tahaha bashatukan, dhe ata që e shtriu atë që njerëzit të jetojnë pra në të dhe njerëzit të frymojnë te për të arsye Allahu Azhul e bërë njeriu me këmbës në tokë, që në këtë tokë njeriu pra ta shfrytëzoj, ta jetësoj, të kultivoj bereqete të ndryshme, që Allahu Azza wa Jall pra t'i jep bereqet nga toka. Andaj kemi ardhur në këtë tokë me ndërtu, kemi ardhur në këtë tokë me kriju mirëqenje e jo fesad, dhahra el fesadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, pra o paraqitet ku e keqja në tokë edhe ndeti si çka ki gjunohve që i bojnë njerëzit. Andaj Allahu Azza wa Jall në ka dhënë shumë gjëra të cilat ne për fatë kesh i shfrytëzojmë për të keq. Andaj Allahu nuk në ka prunë këtë tokë që me bo gjakderdhje, me bo zulume, por me sjell drejtësi, me mbush këtë tokë me drejtësi. Për të syja, o fi janë fusë si kome felatu pësirun, thëtë Allahu Azza wa Jall për shumë begati dhe mirësi ju kemi dhënë, por edhe të vetja juaj që kemi kiru hish më shkoni më larg, pra ju kemi dhënë begati dhe mirësi. Allahu Azza wa Jall pra pasaj vazhdon të tha wa nafsin wa ma sawaha, pra pasha njeriun dhe atë që e përsosi njeriun, pra është Allahu Azza wa Jall. Andaj Zoti Xhelalu Ala i dha pra gjymtyrë të trupit, e përsosi krijimtarin e njeriut, e nderoi si krijes Allahu Azza wa Jall nga krijesat e tjera. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, pasi që krijoi Allahu Azza wa Jall këtë krijesë njeri dhe e përsosi atë, i tregoi njeriu dhe ia mësoi atij se cila është rruga e devijuar dhe rruga e drejtë,
cila rrugë është e keqe dhe cila është rrugë që duhet ndjekur dhe cila është shturja dhe dëshmëria. Andaj ke këto gjëra Allahu Azza wa Jalla ia sqaroi njerëzit në mënyrë që pasa njeriu mos të ankohet dhe të thotë se nuk i di se çfarë është e vërteta dhe çka është e drejta, nga sa tha Allahu Azza wa Jalla, "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqu bikum." Dhe kjo është rruga ime e drejtë, andaj pasojeni atë, edhe mos i pasoni rrugicat, nga se pasimi rrugicave pastaj shpihen në përçarje. Wa taqwaha, do thot dëshmëri. Pastaj Allahu Azza wa Jalla thot, pasi që usërua keqja nga e mira, e drejta nga e kota, fa qad aflaha man zakkaha. Allahu Azza wa Jalla e lavdron atë i cili e shpëton veten e vet. Ka thënë Allahu Azza wa Jalla, ka shpëtuar në këtë botë edhe botën tjetër ai i cili e pastroi vetveten. Dhe pastrimi i vetvetes apo i shpirtit arrihet përmes disa çështjeve. Para kanë thënë ulemaja bi tauhidillahi wa ifradihi bil ibadah, fi'ubadu Allahu wahdahu wa la yu'bad ahad siwah, fa inna tauhid min a'zami ma yahsulu bihi tathhiru nufusi. Kanë thënë ulemaja, njeriu e pastron zemrën e vet pra me tauhid, besim, një shmëri të paluhashme në Allahun Azza wa Jall, dhe duke ia bërë të gjitha adhurime dhe ibadetet vetëm Allahut Azza wa Jall dhe askujt tjetër. Dhe përmes këtij tauhidi dhe besimit të qeltë dhe pastër, besimtari e pastron zemrën dhe nefsin e tij dhe trupin e tij. E dyta është shumë llojshmëria e fushëve primtarisë në vepra të mira. Pra, agjërimi e pastron zemrën, sjell devotshmëri, haxhi, udhërimi për të mirë, ndarimi nga keqja, namazi e pastron mendjen e njerëzit, e pastron logjikën e tij, e pastron zemrën e tij nga gjunohet dhe e pastron nefsin e besimtarit i cili ka ëndje për shturje, për imoralitet dhe punë të ftohta. Çështja e radhës është që e pastron dhe jep qetësira atij dhe lumturi nefsit është husnu ta'amul ma ibadillah wal ihsanu ilayhim. Pra sjellja e mirë me robët e Allahut Azza wa Jall, bamirësia ndaj tyre. Fa inna man ahsana ila ibadillah ahsana Allahu ilayhi. Nga sa i cili i bën mirë robët e Allahut Azza wa Jall, Allahu Azza wa Jall pra i bën mirë atij. Andaj ka shumë lloje të cilat ja mësojnë muslimanit ta pasojë veten e tij proj, por prej këtyre pra është njësimi i Allahut Azza wa Jall, fush veprimtaria e lloj-llojshme e punëve të mira dhe bërja mirë ndaj krijesave dhe rrobave të Allahut Azza wa Jall, nga sa Allahu Azza wa Jall ka thënë wa ahsin kama ahsan Allahu ilaik, pra dhe bën mirë, je i mirë ndaj të tjerëve dhe bën i mirë tjerëve ashtu siç të bëri ty mirë krijuesi i gjithësisë Allahu Azza wa Jall, ai i cili i bën mirë njerëzve, ai domthon e fiton epitetin pra prej atyre të zgjedhur të Allahut Azza wa Jall, dhe sa Allahu Azza wa Jall pra ashtu siç i bën kimi rrobave të Allahut, edhe Allah i bën mirë atij. Edhe çështja e fundit, se ka shumë çështje që ja mëson njeriu që ta pasoj shpirtin dhe nefsin e tij, është duaja që ai ja drejton Allahut Azza wa Jall. Pra me lut Zotin Xheluala që Allahu çështja ka përsos krimtarin e tij, ja përsos edhe moralin e tij, për shkak të asaj ka thënë pejgamberi selam, Allahumma ahsanta, Allahumma kama ahsanta khalqi, o Zot, ashtu siç e ke përsos krimtarin pra time, ashtu përsos edhe pasin khuluqi, përsos edhe moralin tim, nga se la ihdija ila ahsania illa ant, nga se nuk ka mundësi me më përsos moralin tim askush posteje. Dhe gjithashtu ka thonë pejgamberi sa në hadithin e transmetuar nga Zaid ibn Marqam Arqam, hadith e shënuar me Muhammedin e Musnedin e tij, dhe hadith është i vërtetë për dovat pejgamberit sallallahu alajhi wasallam jashtë asaj që cekëm, Allahumma ati nafati nafsi taqwaha, o Zot, jepi nefsit tem, shpirtit tem pra devotshmëri, frikë, respekt ndaj teje ya rabbal alamin, o zakiha anta khairu man zakkaha, o Zot, pastroj atë nga çdo ndyrësir, ndyrësirën e dhojtarisë, hasedit dhe mëkateve, nga se ti je më i miri pastrues dhe më i miri që e ngulit pra atë devotshmërinë e zemrës, anta waliha wa mawlatiya kulli sari, dhe mbikëqyrësi çdo gjëje. Wa qad khaba man dassaha, wa jaa Allahu azza wa jalla, kjo është ka qadruja por qad aflaha man zakkaha, ka shpëtuar ai cili e ka pastruar veten e vet. Wa qad khaba man dassaha, ka më qenë shumtuar, ka më qenë miruar ai cili pra nuk e pasoi vetveten, por e la vetveten që mu por lymë gjinohen.
Dhe kjo përlyrje vjen në disa aspekte. Aspekti parë është e shirku ohu është në uha, përlyrja me idhujtari dhe shirkë. Dhe kjo është përlyrja e nefsit me më e keqe që ka mundësi me bu njeriu. Dhe shirkë do thotë, me nësara fëshejën minë e lejbade, li gëjle, fëkat e desa nefsehu. A i cili i ja dedikon ndo një idhari adhurim që i takon vetëm Allah të zogjel, a i vetëse e ka fliqur nefsin e vetë dhe vetën e vetë. Për shembol, kalu diken njështë Allahot azogjel, është falë për diken, jo për Allahon azogjel, ka agjiru për diken, jeshtë azot e gjelewala, ka kry haqë, dhe këtu janë pra prej shirkjateve të mdhaja dhe idhutari së madhe, e cila idhutari e nxjerr njeriu nga feja Allahut azogjel, e dyta që njëllos zemrën dhe nefsin e njeriu të është, bidatet dhe shumë llojshmërie e tyre, dhe dohon për bidat është për qëllim, e një të kërrabe linsanu, lillahi azogjel, bi ibadetin lam jati biha rasulullah sallam, që njeriu t'i afrohet, pra Allahut azogjel, të tenton me uafru Allahut azogjel me do një idhari adhurim që se ka vepru asë ka porosit me te pejgamberi a.s. edhe nëse njeriu pra e kua një jetin dhe mirë, ajo është bidat dhe duhet me u largu nga se bidatet janë në qështje të urrejtur në fe. Gjithashtu e treta është që njeriu t'i e përparsi vetës vetë duke e futur atë pra në shumë lojshmërine mëkateve dhe gjunaheve. Nga se mëkati është prej shkaqeve që ngurcohet zemra, është prej shkaqeve që e mëjton përmes tyre njeriu dënimin e Allahut azza wa jall. Ka thon pejgamberi alayhi salatu wa salam në hadithin që transmetohet nga Abu Huraira dhe e kanë shënuar Ibn Majah në Sunenin e tij, thot pejgamberi salam inal mu'mina idha adhnab kanat nuqtat as-sawda'u fi qalbihi. Me të vërtetë besimtari kur e bën gjuna i vendoset aty një pikë e zezë në zemrën e tij. Fa in taba wa naza'a wastaghfar. Nëse ai penduohet, larguohet nga mëkati dhe bën istighfar, sukhile qalbuhu, pastrohet pra zemra ti nga pikë dhe pikë largohet. Fe zad zadet. Dhe nëse domthon vazhdon me mëkate, ai pastaj domthon i arsuo zemra, fadhalika ran alladhi dhakara Allahu kulla bal ran ala qulubi ma kanu yasbun. Pra ran është ai mbështjellësi që e ngurson zemrën dhe kjo vjen Allahu thot për shkak se pra për shkak të veprimtarisë së tyre të veprave të këqija. Kadhabat thamud bi taghwaha. Pra Allahu azza wajel e sjell në shemër më njëherë të njerëzve negativ, të cilëve Allahu azza wajel u ka dhënë pra fuqi, un ka dhënë të mira, mirë po ata domethënë i përgjigjështun argumentet e Allahut azza wajel dhe u tregun arrogant me Zotin e tyre dhe gjynashar të mëdhej. Pra kadhabat thamud bi taghwaha, e për thamudi përgjigjështroi Allahun azza wajel për shkak arrogantës së tyre që e tregun nga Allahu subhanahu wa taala, dhe si pasojë pra Allahu azza wajel i dënojnë me dënimet e dhëmshme dhe i përjetuan të merret e dënimeve qysh në këtë botë para se të vijë bota tjetër. Dhe kështu është ligji i Allahut azza wajel për çdo zullumçar dhe për çdo kënd që ja kthen shpinën Allahu subhanahu wa taala. Pra kadhaba thamud bi taghwaha është për qëllim pra se i kanë dekalu kufit që i kanë dalu Allahu azza wajel, i kanë përgjënjështru pejgambert e Allahut azza wajel dhe e kanë përgjënjështru pra edhe pra edhe devet e sinën e soli Allahu azza wajel tek pejgamberit i dhin bathe e shkoha kur më i keqi prej tyre u ngrit pra me të shpejt, edhe pse pejgamberi ty i ndaloi dhe tha faqala lahum rasulullahi naqata allahi wa suqiyaha, keni kujdes me devën e Allahut dhe pra lejani atë që të pi ujë dhe mos e pengoni. Por për shkak që Allahu azbidi këtë deve si argument të tyre nga sata, Thamudi, kërkun nga pejgamberi i tij Salihu, Allahu azhel pasaj e sjedhi dhe pasaj dhonë ata nga inatim dhe mblefi i mal, pra e bonën që, do më thonë atë deve që Allahu tha kun fe kun behu dhe bë e sjodhi të ka i popull si argument, ata dhonë deshonë me pengu nga pirja e ujit edhe kështu më rallë. Pasaj, Allahu azhel, në ka kërku që të kërkojmë ndihmën e Allahut azhajal me fuqinë e tij, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Pra i lasur është Zoti i Muhammed, andaj ai Zoti fuqi, ai Zoti fuqis nga ajo që ia përshkruajnë pra pabesimtarët, Allahu është patmeta, nga sa ajo Zoti fuqis dhe xhojë. A'udhu bi izzati llahi wa qudratihi, ka qenë prej duave që transmetohen nga Uthman ibn Abi As dhe Ashnun ibn Majah në Sunenin e tij, në hadithe vërtetëse pejgamberi sa bën të dua dhe thoshte kërkoj
mbrojtjen e Allahut Azza wa Jall pra me fuqinë e tij subhanahu wa taala, që të thot Allahu Azza wa Jall ka fuqi për çdo gjë dhe pa lejen e tij nuk ndodh asgjë subhanahu wa taala. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall tregoi pra për popullin të cilën pra nuk e besuan thëmuën Salihun alayhis salam dhe u sjellën keq ndaj Salihut alayhis salam. Andaj Allahu Azza wa Jall pastaj vazhdoi të thar, pra i dhim bathe e shkaha, që do thot që Allahu Azza wa Jall i denoj ata me ndënimet e ndryshme, dhe vazhdoj dhe tha Allahu Azza wa Jall në jetin e 14, fekët dhe buhu, fa karuha, fa dem dhe ma alejim rabbuhum, bidhem bihim, fa sawaha. Ata nuk i besuan, pra, Salihu të lisem as devës e ti, dhe normalisht Allahu Azza wa Jall i shkatroj me ndënimet e panumërta, pra si shkak i gjunave të tyre, pa le khafu uqbaha, dhe se Allahu Azza wa Jall pra i denoi ata me dënimet e dhëmshme për shkak që ata nuk i nënshtruan Salihu alayhi salam, e penguan edhe devën, që ishte argument i gjallë nga Allahu Azza wa Jall, pra se ata kërkuan gjë të tillë, edhe Allahu Azza wa Jall i shkatruam ata duke mos u friksuar pra para atij ndeshkimit dhe para pasojave që mund të ketë ai ndeshkim, dhe si pasojë e kësaj kërnësie dhe këtij largimi nga rruga Allahu Azza wa Jall dhe këtij muhimi, Zoti Xhelalu Ala i dënoi me dënimet e dhëmshme pra popullin e Salihut alayhis salam, Themudin. Andaj kjo sure e Shems pra na mësoi tre mësime. Mësimi i parë është se Allahu Azza wa Jall kur betohet në gjëra, pra ai betohet në gjëra që kanë vlerë. U betohet në krijimin e qiejve, krijimin e tokës, në errësirën e natës, diellit, në ndriçimin e hanës dhe diellit, edhe kështu me radhë. Pasi Allahu Azza wa Jall tregoi që i mësoi njeriu pra që çka është e mirë dhe çka është e keqë, cila është rruga që shpije të knesia Zotit, cila të këhidrimi. Dhe të regojë Allahu Azza wa Jall se ka me shpëtua i cile ka pasur vetë nga shirku, idhëtëria, hasedi, edhe kështu maral. Dhe ka me qeni miruara i cile e në dyti vetë me këto gjirat të ndaluara. Dhe pasaj Allahu Azza wa Jall e prunë një shembul pra të popullit të devjuar, kryeneq, dhe të regojë në fund arsyen se Allahu i shfarosi ata dhe i dha dënimet e dhëmshme. Disa dobi për fund nga kjo sure, e para prej tyre është pra Allahu Azza wa Jall këto këto krijesa madhështore që ka kriju, diellin, hanën, çaj tokën, treguin për madhështinë e Allahut Azza wa Jall dhe mjaftojnë si argument që njerëzit me e ditë kush është i vetmi adhuruar me të drejtë. Dhe se këtu Allahu Azza wa Jall ka kriju që njerëzit kanë dobi dhe benefite prej tyre. E dyta prej dobive është Allahu Azza wa Jall i ka tregu krijesave rrugën e hajrit dhe rrugën e sherrit, rrugën e vërtetë dhe rrugën e devijuar, dhe ka premtuar për atë që kanë ndjek rrugën e dobisë dhe të vërtetës, lumturi të paskajshme në dunjë dhe në ahiret, kurse ata të cilët e përlutën veten e tyre me rrugën e devijuar, qoftë rrugën e idhujtarisë, shirkut dhe mediatë dhe gjunaheve, për ta do të ketë poshtrim në dunjë dhe botën tjetër. Dobia e katërt është el wa'dhu bi dhikri qisas al umam al sabiqa. Allahu Azza wa Jall kanjher i përdor tregimet në Kur'an të popujve të kaluar në mënyrë që njerëzit të marrin mësime se çfarë dënime do të ketë për ata popull, për atë popull që i përgjigjëson argumentet e Allahut Azza wa Jall dhe pejgamberit Allahut Azza wa Jall. Dhe se Allahu Azza wa Jall këto tregime i sjellën atë rreguneve se çfarë shpërblimi i pret i thotarët e tauhidit nga popujt e kaluar dhe të ardhshëm, dhe çfarë i pret popujt e idhujtarisë dhe shirkut. Dobia e pesë është ene dhunubel ibad një gjurru ba'duha ba'd. Thotë ulemaja që gjunohet e robëve të Allahut Azza wa Jall i thirin dhe i thithin gjunohet një pas një. Pra një gjunah e bon njeriu, pastaj vjen gjunohi tjetër. Dobia e radhës është sa ai cili vazhdon gjunohe errësohet zemra e tij, dhe prej shkaqeve të errësimit dhe ngurësimit zemrës është gjunohet e shumta. Ai cili pastrohet dhe penduohet pa prej gjunave, zemra e tij pastrohet. Dobia e gjashtë është e tahdhiru min ta'min at'arudi li awliya'illah. Pra, tërheqja vërejtjes që mos më i kundërshtu të zgjedhurit Allahut Azza kur ata i thrasin njerëzit në hajër dhe mirësi, dhe mos bëri zullim ndaj tyre. Nga se ka thënë Allahu Azza wa Jall në hadith kusi, që transmetohet hadithin nga Abu Hurairah dhe ka shkruar Imam Buhariu, men 'ada li waliyan faqad adhantu bil harb.
Kush i shpallar mirësinë të dashurit tem? Kush i shpallar mirësia ti që e përhap fenë teme? Edhe mundot me jam su njëzve hajrin, Allahu thot unë i shpalli atyre armici. Andaj kush do që e pengon, një rabë që e përhap fenë e Zotit, në shfar da aspekt dhe mënyre të lejuar, e të din që aj është të ndalë një evlija Zotit dhe një rabë të Zotit që mundot me përhap hajrin dhe mirësin. Dhe Allahu ka me shpall luftë të ty pa dyshim, si shberi me popullin Themud që ishte pejgamberi tyre Salihu a.s. Ingrati pejgamberi Zotit i asil të argumentet një pasinshme sa që Allahu zbritja dhe deve të gjallë në mesin e tyre që doli devja nga muri me gjitha të prap u zbrapsën edhe të ndun me i bo padresi dhe zulum Salihu a.s. edhe për të njështrum pejgamberi Zotit si pasoj e këti për njështrimi i priti denimi Allahut azze o gjellë. Për të syë Allahu Azza wa Jalla ka treguar dhe ka thënë Kur'an: "Wa laqad istuhziya bi rusulin min qablik fa haqa bil ladhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastehzi'un." Allahu Azza wa Jalla thotë: "Edhe të dërguar kemi dërguar para teje o Muhammed që i përgënjeshtruan popujt e tyre dhe si pasojë pra e këtij përgënjeshtrimi ata kanë merituar dënimin e Allahut Azza wa Jalla." Dobija e shtatë është dietarët, njerëzit e mirë, thirrësit e Islam vazhdojnë që njerëzve me uatur hek vrejtjen nga rënjën e mëkate në rënjën e mëkate në të ndryshme, mirë po gjithmonë edhe pse ja tregen vrejtjen shpresojnë që ata njerëz të largohen prej aty mëkateve dhe të përfshihet ata rahmeti Allahu që Allahu t'i falë edhe ata dhe t'i uzon. Gjithashtu mësojmë se robi apo thirrësi islam nuk duhet kurrë që me i humb shpresat në suksesin e Allahut azza xhel nga sa ati të takon me përcjell mesazhin e Zotit, kurse njerëzit mbeten në përgjithësinë e tyre a pranojnë apo jo. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall kanë thënë lemoja ka mundësi që e lën një popull me vazhdu në gjunahe pra një periudhë kohore derisa Allahu Azza wa Jall pra të vendos të shkatroj këtë popull si shkak i gjunaheve të tyre për të panumër të andaj mas ardhja dënimit me njëherë pas gjunahit nuk guzon neve që me në dhonë komoditetet dhe me u mashtru se së për në dërnjën ka Zotit për gjinohet. Dhe dobija fundit është enë Allah Azza wa Jall ju nëzilu l'ukubet, Allahu me dëvërtet zbret dënimet e ti bi ulajke ledhine ju oridhun anë sebili të ka tha që lajthiten dhe e refuzojnë rrugën e ti gjellë u ala. Dhe se Allahu Azza wa Jall pra ka mishdu kata në dy forma. Forma parë është kun feje kun, bëhu dhe bëhet, qoftë qarja tokës, qoftë hedhja me të orve nga qieli, qoftë dëmëdhon lëshimi i shirë në vëllëke dhe kështë në mëral. Dhe se Allahu Azza wa Jall pra nuk friksohet nga dënimet e panumër të që ishtë bret apo se çfarë të ndodhë pas këtyre dënimeve në lidhe me iftart dhe në lidhe me ata që janë largu nga rruga Allahu Azza wa Jall dhe si pasoj e këti largimi e mëretojnë dënimin e Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Pra, sonte me neve ishte surja e Shems, e cila posedon 15 ajete, dhe kjo sure ka zbritur thamë në Mekë, është sure e cila ngërthen në vetë mësime të mëdha, prej mësimeve është se Allahu ka tregu për vlerën e, apo është betu në vlerën e diellit hanës, qejve dhe kështu më rallë, dhe se Allahu Azza wa Jall ka tregu se cila është rruga e drejtë dhe rruga e devijuar, dhe se kam ishpërblyer ata që kapen pas rrugës së drejtë, dhe kam ndëshkua ta që kapën pas rrugës e devjuar dhe e sjullin i shembul, e që këta shembuj Allahu zakonisht i sjell me marë në amësim, që gjdo popull që e ka refuzu Zotin, e ka përgjënjështru Allahun dhe fejnë e ti dhe pejgamberi Zotit, kanë mësu dënimet e dhemshme, qysh në këtë botë, edhe në botën tjetër që sotë më dhe të regjime e lezohen, dhe në besin si mësime për popull që vinë pas tyre. Allahu në mësof me marë mësim për i këtyre të regjimeve, Allahu në mësof me qenë për atyre që respektojnë urdhët dhe ligjit Allahu Azza wa Jall, e mos në bërë për atyre që tregojnë kërënesh kërshë argumenteve dhe ligjeve të Allahu Azza wa Jall. Dheri në takimin e arshëm, Allahu në dhërshë dhije të dobishme, dhije që në mundëson me kuptu librin Allahu dhe sunetin e pejgamberit a.s. Në dhërshë dhije e cilë në bënë dobi, dhe në dhërshë zemër e cilë i friksohë zotit dhe sy i cilë i letonë për Allahu Azza wa Jall. Zotit i mësë miru, alhamdulillahi, rabbil alemin.